Hallo Samuel, und ich bin mal wieder jener der Boot Challenge in Kuschemon Topin Magat Mekom, damit dann drei Meere aus Chito. Dann mal die Challenge in Porke Behari Ipar. Challenge in der Dippe bei Unipa. Ich will nur von der Regel hat ja zu Sto. Lehme Dorn, aber kurz einmal ja, du trägst Start, ja nicht mehr Nummer mehr Sekunde. Sto, tschö. Reset kohën, shkoj me Behari. 1, 2, 3. A, ka nga dhe njerë, vetër. Sunar, sunar. 1, 2, 3. No! 4, 85, goti 5 sekunda. Runde i parë është për Beharin, 5 runda i bërë. 5 runda? 5 runda. Kush i fiton 5 pikë? Një të rëmë për më parë. 1, 2, 3. Sva dhe! Një e në dhejë! Sa të rëtëm për një hajë? Një e në dhejë, më thamë dhe. 5, a jo, 8 sekunda ma pak se parëzit. 1 e në dhejë, reset. Hajde që të... Një... Një... Dë... Tre... E mojte me dorë në dorë të bagë! E i le gjoni, hajde! Një... Dë... O të... Një... Dë... Tre... Një se parë dhe 6 sekunda. 6 e 42, shumë a mirë se përzit. Bravo, 2 pikë për ti, 2-0. Vështë provo kjo, nësë shumë. Jo, shtë e jam askut. Ok. Një, dë, tre. Një, pas ditë. Unë me djatë, pas ditë. Një, dë, tre. Ma fërulli. Me nëzimon. 3 sekunda, me nëzit! 3 sekunda ma shumë të tijë. Me nëzit. Me një më shumë. Shushë një, dhe, tre. Ja, po fiton, ma zit. 4, shtaj për 1 sekundë më hikë. 3-0. Shlo më lënë të pasha më abushë. Një, 2, 3. 3 e 34. A shëtë u përmërsu? Janë tu përmërsu, 3 e 34. Mirë po këtë qëta je bëmë 5, për i noti. Kje? Jeme kallë është dhe, 4 e 41. Nere, 1, në, mërë. 1, 2, 3. Hej, më famë dhe 7 e 6 dhe 7. Kater 0, nuk u dash me zgjell që të challenge. Pa të më fitu në osë, më dhe pashë e Allah. Hajde. Shumë ma shumë mirë. 1, 2, 3. Dhe 91 për pak 3 sekunda. Qëmë, famën.
Shtu që Hamza banu gati me hup. Një, dy, tre. Hupa. Ja, va. Shpresoj që ka pëlqyer kjo video. Faleminderit që klikni videon deri në fund. Mos harroni të bëni like, subscribe. Edhe shihemi në videon tjetër. Peace. Peace out.